Ushqimet e shportës sot kushtojnë 10 deri në 20 lekë më shtrenjt. Ne ndodhemi në një market lagjeje këtu në Tiranë, ku do të blejmë disa prej ushqimeve bazë për të parë edhe çmimet e tyre. Për të blerë produktet bazë të shportës ushqimore, nevojiten më shumë lekë në xhep. Ditët e fundit, çmimet janë rritur sërish. Një litër qumësht këtë të mërkur kushtoi 20 lekë më shumë se pak ditë më parë. Me 20 lekë po ashtu, janë rritur edhe makaronat. Me nga 10 lekë, janë shtrenjtuar mielli, kosi dhe sheqeri. Me çmim rekord, qytetarët po blejnë edhe vajin e lulediellit. Në harkun kohort të 5 muajve, një litër është rritur me 70 lekë dhe sot vaji tregëtohet me 250 lekë. 880. 880. 880 lek kushtuan vetëm një pjesë e ushqimeve të shportës, por nëse do t'i kisha bler disa ditë më parë, ato do të kushtonin 760 lek ose 120 lek më pak. Çmimet e rritura të këtyre ditëve të fundit i kanë ndier më së shumti zonjat që bëjnë pazar për shtëpinë. Ato thonë se ekonomitë e tyre po rëndohen së tepërmi dhe për shkak të çmimeve po privohen nga shumë produkte. Si ka rrit gjendja, nuk e dim, rrogat po më vend. Çmimet stratosferë. Rritje ke frutat, ke perimet, ke ushqimet, ke makaronat, vaj, orizi. Të djathi, të gjiza, që të gjitha që nga buka, se shqiptarët buka. Në javët e ardhshme pritet që edhe buka, produkti kryesor në tryezën e konsumatorve shqiptar, të shtrenjtohet sërish për shkak të çmimit të lartë të grurit në tregjet ndërkombëtare si pasojë konfliktit Rusi-Ukrainë.